Qe, këqyri, krej që tu që si patëm lafë me ata shuta, si qe, hajde ma këqyru që shënë këto, qe, banja që shënë këto, qe, s'ko njëri asë këmi ljohë, thmi në qërë si kështu i thonë të mytë, e sem, ako njëri si ljohë kështu e bënë për shemel, e sen, ako, veqë, une që zi sa vjeqë të qëshë ka banë zëtë e Amerikën për balu, e sen, qe, edhe në këtonë asë këmi ljohë, qe, tishat, asë këmi ljohë senet, këtonë që armonat, senet, që kërët ju në këtonë, s'kom kërkat që tu, ma shkërë të hopi, rip, lej, kret, Asi që shtu da kanë folë që ta ka u që mutrat e ti, e kush ka mund se betë se adore kanë folë që tu. Edhe që tonë, ne si na kanë gjithë viso mas milja o thëminjen, ajo mutrat si tha, valoj tha do më orë, tha me njithë bilet që ta thëminjë, tha me i pështohë me le tofa, se thëminja ta është në shkulla, jënë dujnë pas të usen, që shkan mund që të valinja kanë folë, që tu far ka u që, që ta se njëja, që është mund bimë, që të regona. Ma shumë, se ati në për qysh, këna për streja, në për vena, këtu adi tishat. Krejtë, s'kiti ku milion, në qacu, me hangër, me pi, me krejtë të jivë. Në i Berisha, në fshodët Lëzarisht është barë, këmë në shëjë jam me dime sociale, gjashantarë jam, kushtë e kam shumë dëpta, Jem me disit, se jem një penoza veç. Qështë? Qështë për mund është me dorë me? Vëlloj shumë dëtë. Shumë dëtë. Mi që në qëtë të e social, se hajë bëmë shumë se bepat, qështë për një mundë, kështë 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 mundësi, se u pizoti e të mirë shërbet, që se që është ka për mundë qështë për më jopë në sen, qështë që të shvejt me kërën folet, më shumë të më në vjeshtë. Socialit, më që këqë, qështë të... Më shumë jenë keqë për një shpime shumë të jenë keqë. Që ashe i visit bjerë të nëmë pikë, që të distërbë këmë qëtë, më nëse në tonë në hinja, që për nuk jemi ke, që të pjesë në njërë këmë të ka dorë me këshyë, këmë rafsho, bo hazë për nëse në lovë të mjësë të ujti. Qështë me socialit, më shë ka pak shë të këzua se bejë pataj bëmëshën, Një din kushtë të këshëm keqë këmë, të në pëmqujnë, pëmjopin. Qështë, ja me hajshë përshën ka tungë, ja i bëmëshën të këshë pëshotët një mujnë. Në shpeshën bje një farë më cotë, një farë pratë, cërë nështë, haki një zonë, a i bje shëmë gjithë, që të nështë, në bje hajshë. Bimë. Po, në atashë, s'kur si tha, këj borë, për unë janëzave dhe këj keqë, që ja po me për një unë veç të me të jetë shtë të marëm, në animujnë që shtë kush mujnë atë në animujnë, në bimë që të qëpere që ta shtë kanë falë, edhe tybe një kemë të ardhmen kërka që me thonë dish me marë, se nëse që ta në arim të ashtë ati 6 vetë, për moment ashtë që 4.002 vojtë atë gjithjemi. Kam në shkullë të pregojnë? Pu, aja, për moment në shkullë atje, po si thove vetë ashtë pëshëri u kushtë që shënë, pikë, edhe njëri mero, s'ka ku mero njëri, kur dhe bëhet, adishë, që si bëhet saba, si bëhet akshëm të skiku, ma si bjeni shia, një bura, një dishka, të skivis dhëtë me marë karita, dhëtë me marë sene, ma shumë që si shka jënë, me qitë në për asit pik, skiku, ma si, thmi një që është dhëtë mi mojtë. Ty bëllë ka una tashë pa dollëm që tërë kumë, Me hangër me pisen, asë i tybe njeri ka kushtet, që është do të kur halki, si ka dikush, dikush, tybe nja që është të shkatë mojnë, sopa, që si sene, tarme një kemë, kërka, asë i kush në falin se bepia që është të shkatë mojnë, në falin, në dhajnë, në asë i s'kemë tarme në kërka. Edhe shkatë mojnë një qitë në shkutë të minjëve që është të qetë, që është pishet, dishe, dhose, që është në falin i ka, ja katër mutër, Ato vinë që është adi, ja ju binë tesha, ja ju binë sene, ja ju binë adi, thët adile qysh, në ahem thët, qysh bre asi lybin, thujnë, mamë, qysh bre qyre krejt, adi, të asyrë në për shkulla, pa kanë qyre tana sene, pikanë, asi, e në pa thujnë qysh mas me falë bërma, po i mamë në kota, so, që tu asin a ka folë zutë, ndorët në një, me në animon në i kush,
Hadi athesh për vlerë zëti, si zden, tashna, ta, qështu, te kuna ka shko i lëmi zët. Valaj, une, si zuja shpijës, të une, ma shumë për qitë shpijë, si thave ti e miftia që sen, zëti ish për blef, kush ta shë, qitë dhe vidi, si thujnë, një ha, kush ta shë, zëti shala i ronë, e ju bëni asi, nja jem njazëm, e nani më Allahi, e nani më në kush, bësi, bëni Ahmedet, se ti pëshe vetë, kush. E shpërblivë zëti, kush, adi bënë rahmetësi, qëtë shemit, vetë pishedi qëtë, qështu përgazaj pi. Qef, kush ko mëndësi zëti një mëftë, një mënë esenë, kush ko shëllbejësore zëti një mërë, jo për gjithë mëllë shkollë kanë, më ko mëndësi më një mënë esenë, një përkëmë, përsa ata më shumë e për një shpi, për shpi më shumë për razë, zapetë më hangurë së më hikë, për së më keq më hikë, për është një keq për shpi. Për një shpi, se të të kë. Që është e këna kale u dinë në adinë, është e këna hirë të i që tashë. Mlëtë, shmlëtë, dildë jashë, pa të këtë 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 kët